Prokuroria e posaçme ka pezulluar nga detyra prefektin e qarkut të Kuksit Granit Gjana, por për më shumë detaje rreth këtij zhvillimi kam në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin ton Eni Ferhati. Eni, përshëndetje. Pse ky vendim, për çfarë është marrë kjo masë ndaj tij? Përshëndetje Esmeralda, prokuroria e posaçme s'pak njofton se pezullimi nga detyra i prefektit të qarkut Kukës, Granit Gjana, ka ardhur në kuadër të procedimit penal numër 133 të vitit 2023 me akuzën e shkeljes së barazis apo pjesëmarrësve në tendera apo ankande publike. Sipas hetimeve të prokurorisë posaçme, Granit Gjana në cilësinë e zëvendës kryetari të bashkisë Kukësit, detyrë që i ka mbajtur deri pak muaj më parë, kur më pas kaloi si prefekt i qarkut, në atë kohë si zëvendës kryetar i bashkisë së Kukësit, por me kompetencat e titullarit të autoritetit kontraktor, bashkia Kukës, ai ka konsumuar për ato element të kësaj vepre penale lidhur me një procedur prokurimi për blerje karburanti, ku si pas hetimeve që ka kryer prokuroria e posaçme ka rezultuar se si titullari i këtij autoriteti kontraktor lidhur me këtë procedurë prokurimi për blerje të lëndëve djegëse, Granit Gjana ka skualifikuar apo nuk ka bërë të mundur kualifikimin ligjor të pjesëmarrjes në tender të kompanisë apo operatorit ekonomik UC SPK, megjithse ky operator ekonomik kishte kryer pagesat e nevojshme dhe kishte dorëzuar dokumentacionin pranë bashkisë së Kukësit për të marrë pjesë në këtë tender me vlerë 21 milion lek ose e thënë ndryshe rreth 200 mijë euro. Përpasoi ky shtetas tashmë Granit Gjana do të jetë pezulluar nga detyra si prefekt i qarkut të Kukësit, ndërkohë që vendimi është marrë disa ditë më parë nga gjykata e posaçme me kërkesë të SPAK, ndërkohë që vetëm ditën e djeshme, agentët e byrosë kombëtare të hetimit, të cilët kanë luritur në Kukës, i kanë komunikuar këtë vendim prefektit të qarkut Granit Gjana, i cili tashmë do t'jeti bezulluar nga detyra. Qarku i Kukësit nuk do të ketë në detyrë një prefekt, ndërkohë që Granit Gjana duhet kujtoi faktin që është marrë pyetjen SPAK disa muaj më parë, vetëm pak ditë pasi kryetari bashkisë së Kukësit në atë kohë Safet Gjici u arrestua lidhur me aferën seksuale në zyrën e tij me shtetasen Alma Kaçi. Në atë kohë në fakt u mendua që zoti Gjana u pyet në SPAK pikërisht lidhur me këtë episod, pasi emri i tij përmendej në videon e regjistruar nga Alma Kaçi, ku Safet Gjici i delegonte pikërisht varcën e tij Granit Gjana për të vijuar me procedurat e tenderit të mbetur në tentativë sa i takon rehabilitimit të kafshëve qenve në situatë rruge në bashkinë e Kukësit, por me sa duket zoti Gjana në atë kohë është pyetur edhe lidhur me këtë procedurë tjetër tenderimi, ku ai ka qenë titullar i autoritetit kontraktor bashkia Kukës. Faleminderit shumë, Eni.